Motra në fjalë kanë ndryshuar diçka tepër të rëndësishme në jetën e saj. Dhe vlen si shembull pse? Sepse thot, ka filluar të falë namazin si ajo bashkë me shoqen e saj. Allahu i lartësuar na e mundësoj. Masha Allah. Allahu ju rujt. Allahu ju forcoft. Allahu ju amundësoft që vazhdimisht të falni në mazin. Me të vërtet një shëqëri e tilë, është shëqëri për të marë shembul pra që nxisin njëra tjetrën për të falë namaz. Në nxisin njëra tjetrën për t'u afruar tek Zoti i gjithësisë. Nuk ka më mirë se sa një shok i cili të nxit për të t'u bindë Zotit të gjithësisë. Nuk ka më mirë motër e nderuar se sa të kish një shoqe e cila të nxit për t'u afruar tek i Madhi Zot, për të adhuru Allahun e Lartësuar. Prandaj vllai im, shikoje shokun ti të besimtar dhe ti motra ime shikoje shoqen ti të besimtare.